cila i paraprin ditës së nesërme apo asoj se çfarë do ndodhë më tutje, apo fakti që zoti Berisha ka qenë, po themi edhe dashamirës, ka urdhëruar ose ka njoftuar, ka kërkuar nga militantët e tij të Partisë Demokratike këtu në Shtetet e Bashkuara të votojnë presidentin Trump. Mos ndoshta ka ndikuar të gjithë këto pjesë të cilat administrata Trump e ka vlerësuar. E ka vlerësuar që ndoshta duhet i hiqet për shkak se i ka dhënë një mbështetje qoftë edhe fushatës elektorale, apo edhe lobingje të ndryshme të cilat ne e dim si funksionon, dim si funksionon Amerika në fakt, duke qenë që ti kundrejt detyrimeve financare apo në emër të lobimit, ti mund të bësh shumë gjëra këtu në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, flas ndoshta edhe në emër të këtij lobimit financiar, të cili është paguar poshtë lart, ne e dim shumë mirë se çfarë ndodh këtu në Shtetet e Bashkuara. Mos harrojmë dosin e zotit Meta, i cili akuzohet për një shumë caktuar të cilën ka paguar thjesht për të takuar disa kongresmena, apo për të pasur relata të mira me shtetin, po themi me personazhe të ndryshme të administratës amerikane. Pra, kundrejt pagesave në emër të lobimit, në Shtetet e Bashkuara mund të bëhet gjithçka. Dhe kështu që mendoj që ky lobim, po themi edhe të shqiptar amerikanëve që jetojnë në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, ndoshta edhe angazhimi i kompanisë Lachevitës, po themi të gjitha janë bërë bashkë në qoftë se gjithmonë nuk ka diçka mbrapa, sepse mos harrojmë se presidenca ose administrata amerikane historikisht ka pas raste kur për interesat të caktuara të shtetit amerikan kanë ndryshuar qëndrimet që kanë marrë administratat e ndryshme. Dhe në këtë rast ndoshta edhe zotit Berisha i është hequr ky kufizim për të ftuar drejt Shtetit të Bashkuara të Amerikës për të takuar ndoshta edhe komunitetin, sepse mos harrojmë që nëntor janë zgjedhjet edhe këtu në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Nëse është bërë një vlerësim i tillë që duhet të ndryshohet të lejohet se Berishës portar në Amerikë, mos ndoshta kemi edhe faktin që zoti Berisha mund vi këtu dhe do të bëj fushat për administratën Trump të shqiptarët amerikanët për të votuar për zgjedhjet e midtermit, si thua këtu në SBA. Pra gjithçka është e mundur dhe gjithçka janë në tavolinë, mendoj themi. Pra të gjitha këto opsionet qëndrojnë, por cila më shumë, cila më pak nuk e dim. Ne presim për të pa cili është interesi i Shtetit të Bashkuara të Amerikës në këto momente, heqja e këtij kufizimi të udhëtimit zotit Berisha këtu në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Pra duke qenë që jemi gjithë këto variantet që po ndodhin edhe këtu në SBA, mos harrojmë që personazhe të ndryshëm të cilët janë pranë administratës Trump kanë kontakte me Shqipërinë. Duke qenë që kanë kontrakte të ndryshme me Shqipërinë, ata mos ndoshta ndikohen edhe për çështjet e fushatës, sepse çdo votë edhe këtu në SBA është bërë e rëndësishme tashmë për çdo zgjedhje, edhe mes komunitetit shqiptar që dikur ndoshta nuk ka qenë aq, si të them ty, aq i vëmendshëm, asnjë administrat apo asnjë kandidat për president nuk kanë qenë aq të vëmendshëm që të mbledhin votat edhe në komunitete të vogla. Në këtë rast, qoftë në 2016 apo 2020 apo edhe këtë zgjedhjet e fundit që u bën 2024, ka pas interese mes komunitetit shqiptar për të ofruar që të votojnë administratën Trump apo Partinë Republikane. Por thash, janë disa faktorë mendoj unë që kanë ndikuar për ndryshu këtë. Ajo që është pyetja e madhe dhe si thua pyetja $1 milion është fakti që a mos ndoshta po përgatit diçka Shtetet e Bashkuara të Amerikës me Sali Berishën për faktin që thonë kemi për sigurinë kombëtare. Kjo është një pyetje e madhe. Interesa kombëtare, jo siguri kombëtare, mos e ndryshoj. Interesa kombëtare. Për interesat kombëtare të Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Kështu që kjo mund të jetë ndoshta thash, unë e shoh tek këto tre arsyet. E para, lobimi shqiptar që ka bërë këtu në Shtetet e Amerikës për Sali Berishën. E dyta, po afrohen zgjedhjet e midtermit, ndoshta dhe i duhen përsëri thirrjet apo ato kërkesat e Sali Berishës për të ftuar komunitetin shqiptar që të votojnë administratën Trump apo republikanët. Ose pjesa tjetër është kjo arsyeja që jepet shëndetësore, që për mendimin tim nuk është shumë e ngrohtë, për shkak se shpenzimet që do të bëjë Sali Berisha në Amerikë nëse vjen, ja do shkoj shumë $50,000 apo $100,000. Nuk janë shumë të rëndësishme për spitalet apo për ekonominë amerikane një gjë e tillë. Kupton, është më shumë si thua ajo lufta e mediave që bëhet në Shqipëri. Por unë më shumë i bëj faktit të lobimi dhe të votat të cilat i duhen nga shqiptarët këtu në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Ndoshta është edhe ajo pjesa tjetër pastaj që mund të ketë diçka tjetër e cila po përgatitet, por nuk e di. Okej, mbetën për të parë. Damur, po ke parasysh edhe një gjë? Po.
që administrata Biden, që është e vërteta nga administrata Trump, është deklaruar në një farë mënyre si një administratë e dështuar, si një administratë e cila ka qenë ndër më të këqija të gjithë Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Pra dhe vendimarrjet e tyre nuk është që janë parë me sy të mirë, po themi nga administrata Trump. Ndoshta edhe kjo pjesë ka ndikuar për të bërë atë efektin e duhur që zoti Berisha t'i hiqet një pjesë e kufizimit. A do ketë udhtim Sali Berisha para nëntorit në Amerikë? Do presa është periudhë pushime, tashmë ndoshta nga shtatori. Flamur, është mëngjes, nuk e di aty tek ty. Fiks korrespondon me zgjedhjet e nëntorit. Që jemi në rregull. Është me plan, dëgjoj. Se nga që është mëngjes aty nuk e di në ke lexuar lajmet, një operacion i madh është zhvilluar nga SPAK. Ditën e sotme, Artur Sheu, Orez Sota, Ilir Shtufa, çfarë diti për këto emra, çfarë di për këtë, çfarë mund të jenë këto persona? Pastrim produkte vepër penale, trafikim lëndësh narkotike, çfarë të reja kemi Flamur? Nëse këti ke informacione. Me që një nga personat e ke aty në Miami. Pavarësisht që kam qenë gjumë ma Shqipe, ka pasqyruar në fakt të gjitha ato se çfarë po ndodh në Shqipëri. Ajo është vërtet fakt. Është dhënë urdhra, janë dhënë disa urdhra nga informacionet që kam, sepse të them drejtën sapo zgjova pa është një lum mesazhi si kisha në telefon. Janë dhënë disa urdhra arreste për personazh, të them drejtën, të cilët disa prej tyre ne i njohim. Domethënë gazetarët i njohim, qoftë nga opinioni publik i njeh se cila është e kaluara e tyre. Që nga momenti ose që nga emri i zotit Sheu ose Artur Sheu, personazhit famshëm i cili tashmë është këtu në Miami dhe ka një azil politik, i cili nuk mund të udhtojë vetëm drejt Shqipërisë, ndërsa brenda Evropës ai mund të udhtojë në çdo vend. Dhe është provuar që ka udhtuar drejt Spanjës, ka udhtuar drejt Francës, ndoshta edhe për shkak të pronave, takimeve, por edhe për shkak të këtyre dyshimeve të cilët SPAK-u sot thotë që ka pas biznese në fushën e narkotikut apo pastrimit parave. Mos harrojmë që personazh tjetër është Orez Sota, është një personazh i njohur i cili fushën ndërtimit, të cilin ne kemi pasqyruar në kohën e ish ministrit të brendshëm i cili përfundoi i dënuar, pra për bashkëpunim me grupet kriminale, të cilët u gjetën një shumë e caktuar parash brenda makinës së tij ku ndodhi edhe patenta e ministrit të brendshëm. Është mos harrojmë që është patenta e mjetit lundrues, do të thënë, jo patenta e makinës, e mjetit lundrues. Patenta e mjetit lundrues.